Një kom në vajtim, vrasja e Martin Canit dhe pasoja e një sistemi të dështuar. Shqipëria sot ndjeu një dhimbje të papërshkueshme teksa i dha lam të mirë një djali 14 vjeçar, Martin Canit, një lule e vogël me ëndra të mëdha. E shuar padrejtësisht nga një sistem që prej kohësh ka humbur busullën e drejtësisë dhe përgjegjshmërisë. Vdekja e tij nuk është thjesht një tragjedi individuale, por një pasqyrë zymthe një shoqërie të dështuar, ku ignoranca dhe indiferenca kanë marrë jetë të tjera përpara tij dhe ndoshta do të marrin të tjera pas tij. Martin u vra nga bashkëmoshatarët e tij, fëmijë të së njëjtës shoqëri që prodhon dhunë, mungesë vlerash dhe ignorancë. Këta të rinj, viktima të një edukimi të dobët dhe të një sistemi arsimor pa vizion, nuk janë gjë tjetër veç se produkt i një infrastrukture sociale që ka rënë në kolaps. Kur ignoranca vret. Arsimi, një nga shtyllat kryesore të një shoqërie të shëndetshme, ka dështuar të ndërtojë qytetarë me vlera dhe ndjeshmëri. Kur mësimdhënia është e dobët, kur psikologët e shkollave janë thjesht emra në bordero, kur prindërit e kanë humbur lidhjen me fëmijët e tyre, atëherë prodhohen breza të humbur. Kjo ngjarje tregon se mungesa e përkushtimit, si nga ana e prindërve ashtu edhe nga ana e shkollës, ka pasoja tragjike. A ishte psikologu i shkollës në vendin e tij? A reagoi ai roja që ishte në detyrë atë ditë? A pati një të rritur që të ndërhynte në kohë për të parandaluar këtë tragjedi? Përgjigjja është e qartë, jo. Kur shoqëria hesht. Kur Martin Canit ju mor jeta, aty ishin të pranishëm shumë persona që mund të kishin bërë diçka për ta shpëtuar, por zgjodhen të heshtin ose të mos ndërhyjnë. Vetëm një zonjë e panjohur u përpoq t'i ndihmonte, ndërkohë që të tjerët ishin thjesht spektator të një tragjedie. Në një shoqëri të ndërgjegjshme, ky djalë ndoshta do të ishte ende gjallë sot. Kur shteti dështoi. Shteti shqiptar ka dështuar në çdo hap të kësaj tragjedie. Policia mbërriti vonë. Sistematikisht, ky institucion është treguar i paaftë të mbrojë qytetarët e vet, e aq më tepër fëmijët. Sa herë kemi dëgjuar këtë histori? Sa herë kemi parë fëmijë të mbetur viktima të dhunës, të braktisur nga një sistem që supozohet t'i mbrojë? Martin Cani nuk ishte viktima e parë. Dhe, për fat të keq, nëse nuk ndërhyjmë tani, nuk do të jetë as e fundit. Koha për të vepruar. Kjo tragjedi nuk duhet të harrohet. Duhet të bëhet një thirrje për veprim ndaj qeverisë, institucioneve arsimore, prindërve dhe gjithë shoqërisë. Arsimi duhet të reformohet rënjësisht. Mësuesit duhet të jenë të trajnuar, të motivuar dhe të mbështetur për të edukuar brezat e ardhshëm. Psikologët shkollor duhet të jenë profesionistë të aftë për të identifikuar dhe trajtuar problemet. Prindërit duhet të rikthejnë përgjegjësinë për edukimin dhe mbikëqyrjen e fëmijëve të tyre. Policia dhe shteti duhet të veprojnë me vendosmëri dhe të garantojnë siguri në çdo lagje, shkollë dhe rrugicë të Shqipërisë. Shoqëria duhet të ndalë indiferencën. Secili prej nesh mban një pjesë të përgjegjësisë kur zgjedhim të mos veprojmë. Mos harrojmë Martinin. Emri i Martin Canit duhet të qëndrojë si një kujtesë e përhershme për atë që ndodh kur një kom mbyll sytë përballë përgjegjësive të tij. Qajmë sot, por le të mos qëndrojmë vetëm të lotët. Le të ngrihemi për të bërë ndryshimin që Shqipëria aq shumë ka nevojë. Martin nuk duhet të jetë thjesht një tjetër statistik, ai duhet të jetë zëri që na zgjon të gjithëve.